vaji, plazhit apo birat. Cili unzin më shpejt. Duke qenë se jemi në sezonin e pushimeve përveç notit, duam të shijojmë edhe rrezet e diellit dhe pse jo të marrim ngjyrë çokoladë. Produkte të ndryshme kozmetike si vaj dhe kremrat nuk mungojnë në çantat e plazhit, por gjithashtu edhe produkte të tjera si bira, kemi dëgjuar se mund të nxjinë shpejt dhe bukur. Bira që pim është ideale për nxjerrje dhe nuk do të dëmtojë në asnjë mënyrë lëkurën. Konsumimi i karrotave dhe pjeprit ju ndihmon të nxiheni më shpejt dhe ngjyra e fituar mbetet për një kohë të gjatë. Kjo për shkak të pranisë së një substance që gjendet në frutat portokalli, beta-karoteni, i cili pasi depozitohet në epiderm, përgatit lëkurën për rrezet. Por kemi dhe një element tjetër të çmuar të quajtur hops. Hops është një substancë që mundëson prodhimin e melaninës në shtresën e lëkurës. Përmbajtja më e madhe hops gjendet tek bira, prandaj ajo është një alat e mirë për nxirje në plazh. Gjithashtu ndihmon në tonifikimin e trupit, pra ngjyrë të bukur në trup të tonifikuar. Por duhet të keni kujdes, përpara se të lyheni me birë, duhet të keni vendosur më parë kremin mbrojtës në trup, sepse duhet të jeni të sigurt ndaj rrezikut të ekspozimit ndaj rrezeve ultraviolet. Pasi të keni mbaruar, mund të vazhdoni të përhapni birrën në trup, por gjithmonë duke qenë të kujdesshëm të mos e teproni. Djegjet nga dielli verës nuk janë asnjëherë të këndshme.